Ishë shefi i policisë Vlorës, Jael Çela, do të njetë sot në orën 8 me masën e sigurisë në gjykatën e posaçme të apelit kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Çela është dorëzuar mes ditën e 16 majit në ambientet e policisë së Tiranës. Prej 3 vitesh ai ndodhej në Arrati i akuzuar për shpërdorim detyre së bashku me ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Për të mësuar më shumë detaje mbi këtë çështje, do të kemi në vijim një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Xhevahir Xhabina. Xhevi, mirëmëngjes. Nuk e di nëse ka nisur seanca. Mirëmëngjes. Seanca ndodhet 40 minuta Esmeralda që të nisë, në orën 8 të mëngjesit pritet që të nisë seanca për verifikimin e masës së sigurisë marrë më herët nga ish gjykata e shkallës së parë për krime të rënda, arrest me burg për Jael Çelën. Do jetë një gjë procedurë siç ndodh gjithmonë, kemi verifikim kushtesh nëse bëhet fjalë për Jael Çelën apo jo, por sigurisht është një seancë e cila nuk do të zgjasë shumë. Pasi dihet që tani kjo çështje ka kaluar në gjykim dhe ndodhet në gjykatën e posaçme të apelit, pas vendimit të marrë nga ish gjykata e shkallës parë për krime të rënda në muajin shtator të vitit të kaluar, ku dënoi me 3 vite e 4 muaj ish ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri për shpërdorim detyre, duke e kthyer këtë dënim në shërbim prove. Ndërsa për Jael Çelën u vendosën 5 vite burgim, por që u konvertua përsëri në shërbim prove. Po, sigurisht që Xhevi, të lutem. Në momentin e dorëzimit në policinë e Tiranës, po. Jo, thjesht doja ndoshta edhe për shikuesit që e kanë harruar dhe çfarë ka ndodhur me shefin e policisë Vlorës, mund të na bësh një përmbledhje çfarë ka ndodhur, për çfarë akuzohet, koha së tij në Arrati kur u dorëzua. Thjesht për të asilë në vëmëndin e shikuesve se për qëfar bëhet fjallë. Atër, si pas ish prokurisë së krimeve të rënda, por dhe që më pas ju këthyë e jemi në SPAK, ashtu si që njohim në sot, nisi një hetim në vitin 2017 për ish ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri me dyshimin se kishte marrë pjesë në trafikun e kanabisit duke mbështetur një grup kriminal, bëhet fjalë për grupin e Abilajve, dhe si pas prokurisë bashkëpunëtor në këtë çështje ishte edhe ish drejtori policisë së Vlorës, Jael Çela, pasi ky grup kryesisht aktivitetin e tij e ushtronte në zonën e Vlorës, atje ku Jael Çela kryente edhe detyrën e tij. Sigurisht që vetëm pak ditë më vonë prokuroria e krimeve të rënda doli me një urdhër arresti për Jael Çelën, por që asnjëherë nuk u ekzekutua për shkak se zoti Çela u arratis. Fill pas kësaj filluan procesi i hetimit, ku zoti Çela u përfaqësua nga avokatët e tij, pati sigurisht deklarata të erëpërsëritshme nga avokatët e tij që akuzat ishin të montuara, dhe ai do të dorëzoi në momentin që do ta shitë të arsyeshme. Sigurisht që përfundoi dhe procesi në shkallën e parë, ku zoti Çela u njoh me dënimin e tij. Sigurisht që dorëzimi i tij vjen në kohën kur në gjykatën e apelit të posaçme procesi mund të jetë drejt fundit, kjo për shkak se disa herë është shtyr për shkak të pandemisë dhe zakonisht proceset gjyqësore në gjykatat e apelit nuk zgjasin pafundësisht siç zgjasin në shkallët e para me vite. Kështu që mund ndoshta gjykata e posaçme apelit në ditët në vijim, duke patur parasysh që edhe pandemia COVID-19 është drejt fundit, do të kemi një vendim për këtë çështje, ndoshta edhe dorëzimi i zotit Çela përkon pikërisht me këtë situatë, kur mund kemi një vendim nga gjykata e posaçme të apelit. Megjithatë, në momentin e dorëzimit në polici, zoti Çela ka lëshuar dhe një deklaratë për mediat, ku ka akuzuar prokurorin për një proces të montuar dhe se gjatë gjithë kohës kërkonte që ta bënte bashkëpunëtor të drejtësisë, duke akuzuar edhe ish ministrin Tahiri, por edhe personat e tjerë të cilët janë të pandehur në këtë çështje. Bëhet fjalë edhe për dy oficerë të tjerë të policisë, Gjergj Koila dhe Sokol Bode. Mirë, Xhevi, atër të falenderoj shumë për gjithë të informacion që përcollën në studio. Do të kemi lidhje të tjera së bashku për të parë se çfarë do të ndodhë në seancën gjyqësore që pritet të nisë në orën 8. Faleminderit.